Jam Ermal Dredha, më duen 35.000 euro. Ky është mesazhi i dërguar në rrjetin Telegram biznesmenit të hidrosanitareve Geron Çela nga Florian Gjergji, i cili u shpall në kërkim nga policia. Ky i fundit rezulton se ka mashtruar shumë biznesmen të njohur duke u prezantuar si zyrtar të lashtë shtetror ose në polici. Sipas informacioneve, pasi Florian Gjergji kishte arritur të bisedojë me biznesmenin Çela, kanë lënë takim me qëllim marrjen e parave. Ky takim është caktuar në një qendër tregtare ku përveç biznesmenit në atë ambient ishin edhe oficerë civilë, të cilët ishin në dijeni të këtij fakti. Për të marrë paratë ka shkuar Afrim Radiçi, Gëzim Çeljani dhe Qazim Vata. Sapo biznesmeni u ka dorëzuar paratë, në atë moment ka ndërhyrë policia duke arrestuar 3 persona në fjalë. Pas marrjes së pyetjeve dhe pas sigurimit të aparateve celular, është provuar se mbrapa kësaj skeme qëndron pikërisht Florian Gjergji. Nga verifikimet e policisë rezulton se Gjergji është pa në kërkim edhe për të njëjtin skemë në operacionin e koduar Telegram, ku arrestuan Bedri dhe Albert Votha. Këto dy të fundit kishin shkuar për të marrë një biznesmeni shumën e parave për 100.000 euro me pretendimin se i kishte dërguar kryetari i bashkisë së Tiranës, por pas mesazhit në të vërtetë fshihej pikërisht Florian Gjergji.